Këtu kem ndajnë një muje gjysh, ashtu. Me tonë drejtën mirë kem kaluë. Jo, jo, se cilën herë o ka shkon ma mirë puna. Po, punët njën ka shkoj ka dale, njën ka hecin. Po thëmë tu këta pushtetartë, ka dale shumë valaj. Dishkas, pak jënë t'interesum për poplin e vetë. Ma mërmenë ma shumë jënë t'interesum me dalë në amin shukë të unë, e me punu të ashtë dojnë vetë, se për nëjshë shumë dëptë, shumë dëptë. Pak interes kanë për tri që për dalin, e po këthishin rruga u gjithka të Evropës. E duhet këtu mjë bo vendin. Mendoj që do të bëhet mirë. Çmimet janë të hatashme, tash ja kanë lënë, për shembull çati e Ukrainës si po bëhet, po s'po punë Ukraina, lart për ne ndikon diçka, po jo. Po duhet me zgjidh vetë tu, pushtetarët tu janë dëpt. Jem njerëz 80% vjen shumë kesh pa shkollë. Edhe ai si ka pak shkollë, e ka marrë me intervenim në diçka, rrin çati në zyrë badihava. Cilë së ligrafën që aty 8 saat prejnë, edhe kur të bëhet fajam, shkon në punë vetë, për popull, për tritë, për kristianësh, zero interese. Kanë me në ngritë, na patem, na, 70 vjeqë, po tritë, këta po më dhimen, këta më këputën shpirtin. Që kash? Shëmonë tjetën. A mirë me dalë, Rinia sëtë, asë ka kur i kurs, në preashtim do në pëjdim, me o bo kursin dhe rinis këtu, me lanë vend vetë, me s'me në dalë doktor pëj dore, me shku me shërby jashtë, motrat medicinale me shku jashtë me shërby atje, të konë këtu, rritja vë rogën. Rritja vë rogën, arsimit, shëndetsis, edhe ministris punët mërëndshme. Këto tri baza jonë se mojnë shtetin. Që se që të e në dëpta, s'ka gjonë. U pafshim e të mira, kalofshit mirë, e ju përshëndesë.